Du ndoj me ju 12 pishmanet që kanë shumica njerëzve në shtratin e vdekjes. Dhe kjo do t'ju baj që të reflektoni. Të gjoni deri në fund dhe do më kuptoni. Do kisha dashur të kem më shumë fëmijë. Do kisha dashur të mos kisha shpenzuar atë shumë kohë duke ndjekur gjërat e gabuara. Do kisha dashur të mbaja në kontakt shoqërinë time të vjetër. Do kisha dashur të isha një bashkëshort apo një bashkëshortër më mirë. Do kisha dashur të mos bllokohesha në pritshmëritë të tjerëve. Do kisha dashur të lija punën dhe të provoja diçka time. Do kisha dashur të kisha më shumë guxim të thoja atë çfarë mendoja. Do kisha dashur të ndihmoja më shumë njerëz. Do kisha dashur të shpenzoja më shumë kohë duke menduar për të ardhmen time. Do kisha dashur të udhtoja më shumë. Do kisha dashur të jetoja në moment. Do kisha dashur të ndiqja ëndrat e mia.